Katër sfera që simbolizojnë katër popuj që jetojnë në Gostivar të vendosura në një unase e cila simbolizon vetë qytetin. Kjo vepër arti e rallë dhe shumë e veçantë është vendosur në hapësirat e qendrës për kulturë në Gostivar. Është punuar nga mjeshtri i skulpturës profesori Gostivaras i artit Xhelil Rufati. E titulluar Ilirikum në mënyrë interaktive i ngjall vizionet e vetë skulptorit, kryesisht të bazuara në parahistori, folklor dhe artin modern. Materiali dhe format bashkëveprojnë dhe flasin për lashtësinë e kombit shqiptar, ndërsa për autorin e saj ajo është thjesht një dhuratë për qytetin. Rufati prej që kjo vepër sa më parë të marrë vendin e merituar në ndonjë pjesë të qytetit dhe të mos mbetet në hapësirat e brendshme të qendrës për kulturë. Sqaron se jo ka qenë gati që vitin e kaluar, por për shkaqe të dokumentacionit nuk është promovuar e vendosur në ndonjë hapësirë të jashtme. Kjo skulpturë është 4 metra lartë dhe është një pjesë them të financave e bëri Ministria Kulturës, edhe pse duhet të vendosen në një hapësirë të qytetit, dhe më thanë se kjo skulpturë s'pari u vendos para Palatit të Kulturës, mirë po për shkak se duhet të dokumente speciale për vendosjen e veprave artistike, momentalisht e vendosëm në Palat Kulturës, përskosisht është kjo, deri sa të nxirë një leje speciale për këto monumente të cilët vendosen e për sheshen, e për qytetin, e për unaza, kështu me radhë. Dhe më thanë, kjo skulpturë, do me thanë që unë si skulpturë kam dy cikle të realizuara me emnin Ilirikum, prandaj edhe këtë skulpturë emërtova si skulptura Ilirikumit, do me thanë që gjitha skulpturat janë me trashëgimi kulturore nga kaluara, prandaj edhe në këtë vepër kam të realizuara këtë temë. Skulptura është pak simbolike, unë në këtë skulpturë në përmes unazave dhe sferave, kam dash që të paraqes, me qenë si atë dedikova qytetit të Gostivarit, do me thanë simbolika janë 4 sferat të cilat simbolizojnë 4 popujt të cilat jetojnë në Gostivar, dhe unaza përkufizon, do me thanë, hapsiren, e cila hapsir paraqet komunën në Gostivarit, dhe hapsina e tretë që momentalisht e kam shkurtuar deri të dalë jashtë për shkak se lartësisë, do me thanë është paraqitja e hapsirës e qytetit tonë të Maqionisë dhe hapsirave të cilat ku ka levizur shteti i dikurshëm i Ilirisë. Meriton të jetë në qendër të qytetit pasi Ilirikum paraqet art bashkohor me vlera artistike e cila është e ngërshetuar me traditën, thot profesori dhe kritiku i artit Reshat Ameti. Ai beson se qeveria dhe komuna Gostivarit do ta bëjnë realitet vendosjen e saj në sheshin e Gostivarit. Në mënyrë artistike e ka prezentuar edhe në aspektin teknik dhe teknologjik. Pra, të bëhet një vepër e tillë kërkon një mundje e madhe, një gërshetim të idejës e cila duhet të materializohet. Kompozicioni që e ka bërë është me vërtet bashkohor edhe ka peshën e vetë artistike. Këto vepra skulpturale, unë besoj se shoqëria jonë, pavarësisht çfarë strukture, komuna ose qeveria, këtë patjetër këtë vepër duhet të jetë në qendër të qytetit, na nderon neve, është art bashkohor e gërshetuar e lidhur me traditën. Edhe profesori artit Nafia Shari thekson se skulptura Ilirikum vendin e ka në qendër të qytetit, ndërsa përgozon kolegun e tij Rufati për punën e mrekullueshme. Kjo e meriton që vërtet të jetë në qendër të Gostivarit. Edhe me këtë rast unë kisha lut që kompetentët për këtë edhe të marrë një qëndrim sa më shpejt. Ndërsa sa i përket veprës, sa jo flet vetë, bëhet qarë për një vepër e cila lidhen para historinë dhe artin modern, është një vepër e krejuar me shumë përkushtim dhe dashuri, dhe unë me këtë rast profesori Xhelilish i dëshiroj vepra të tila edhe në të armën. Xhezaire Xhepi, njëri nga kolegët më të rinë në moshë të profesorit Xhelil Rufati, thot se Ilirikum është ndër veprat më të mira monumentale që ka Gostivari, edhe ai shpreson që kjo vepër shpejt të gjej vendin e saj në sheshin e qytetit. Kjo është vepra e tretë që krijohen në Gostivar dhe shpresoj që në të ardhmen të Gostivarit të lulëzoj me vepra arti. Kjo vepër nuk duhet jetë këtu, faktisht duhet të jenë vend të hapur, mirë po duke pasur parasysh procedurat birokratike që ka komuna dhe administrata, atër na duhet një kohë tjetër që të vendosen në ambient të hapur.
Për realizimin e skulpturës Ilirikum, profesori Rufati ka gjetur mbështetje financiare nga Ministria për Kulturë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ndërsa veprat artistike të tij mund t'i gjejmë edhe në qytete të tjera. Profesori Xhelir Rufati ka studiuar në Fakultetin e Arteve në Prishtinë dhe ka skulptur. Pas diplomimit ai ka qenë mësimdhënës i artit në Gjimnazin e Gustivarit, kurse më vonë edhe ligjërues në Fakultetin e Arteve në Universitetin e Tetovës, detyrë të cilën e vazhdon ende. Profesori Xhelir Rufati ka realizuar edhe një sër aktivitetesh të bujshme kulturore. Ai është një nga themeluesit dhe drejtuesit e shoqatës kulturore Reka e Përme, pastaj një nga themeluesit e shoqatës të artistëve figurativ Draudakum që vepron në Gostivar dhe ka qenë organizator dhe skenograf në raste të ndryshme për shënim të ngjarjeve të rëndësishme kulturore në vendlindje dhe më gjërë. Punimet artistike të tija janë të karaktereve të ndryshme dhe kryesisht përfshim punime të punuara në dru, gur, hekur dhe bronzë.